Të mësojmë t'i psalim Zotit. Emision muzikor i përgatitur dhe moderuar nga Theodor Peci. Për shëndetit të dashur dëgjues muzik dashës të Radio Sinqallja dhe të gjithë ju, admirues të muzikës tonë bizantine. Emisionin e kaluar, mësuam dy himnet thirtore, o Zot thira të këty dhe le të trajtohet në tingull të par eso. Për ata të cilët nuk patën mundësi të ndiqnin emisionin e kaluar, le të dëgjojmë edhe një herë këtë himn. Ne o Zot thira të ty dëgjojmë, dëgjojmë, o Zot, o Zot thira të ty dëgjojmë, vërire zëri të lutjesime, kur thëreste ty, o Zot, dëgjojmë. Le të drejtohet lutja ime, si të mjam për para teje, gritja e duar vetë mia, si therore e mrëmëshme, o Zot, dëgjojmë. Në emisionin e sotëm, do të mësojmë dy himnet thirtore, o Zot thira të këty, dhe le të drejtohet në tingull të dytë eso. Këto tërpare, në gjuhën originale, njihen si kekragarja. Ky term krijohet nga përsëritja e shprehjes o Zot thira, prandaj dhe në gjuhën shqipe u përkthye me termin thirtore. Si thirtore, njihen dy fjalit e para të tekstit të psalmit 140 nga psaltiri i Davidit. Pikërisht, fjalët e para psalmike të tij shprehin klithmën e gjallë të njeriut për ndihmë që i drejtohet Perëndisë, duke ngritur duart lart gjatë lutjes së mbrëmjes, si therore e mbrëmshme. Zakonisht, thirtoret janë pjesë me melodi të shpejta, por edhe të ngadalta, të cilat këndohen në mënyrë të alternuar në të tetë tingujt e muzikës bizantine, ku dy vargjet e para të psalmit 140 ka një zhvillim melodik më të madh, në krahasim me stikologjin e cila psalet në formë melodike të shpejt me tekst nga psalmet 141, 129 dhe 116. Kompozimi par i përcaktuar kronologikisht i thirtoreve vjen nga shekulli i 13 dhe i atribuohet themeluesit të tet tingullshit Shën Johan Damaskinit, edhe pse nuk mund të jenë të krijuara nga ai. Këto njihen si thirtoret më të mëdha, të shkruara në melosin bizantin të lashtë të gjinisë melizmatike papadhike. Në periudhën pas bizantine, konkretisht në vitin 1671, një seri thirtoresh në të tetë tingujt në ashtë sjell më e përpunuar nga Panajot Krisafi i ri, ndërsa pak vite më vonë, Balasi Prift kompozon një seri të mrekullueshme thirtoresh të mëdha. Njëkohësisht, përfshihet në kodikut muzikor të dorë shkruar një seri në të tetë tingujt të cilësuara si ajorite dhe kishtare, me një melos të gjerë e shumë artistik. Në vitin 1794, vepra e Jakov Protopsaltit u botua për herë të parë dhe në të u shfaq një seri thirtoresh të cilat nuk janë asgjë më shumë se shkurtimet të vjetrave që kishte përpunuar Panajot Krisafi. Në të njëjtën kohë, kemi kompozime të reja thirtoresh, konkretisht në gjysmën e dytë të shekullit të 18. Epokë që karakterizohet nga një tendencë për shkurtime melodike në të gjitha llojet kompozicionale, me qëllim
zvogëlimin e kohës liturgjike. Përfaqësuesi kryesor I së cilës është Petro Peloponezi, I cili kompozon një seri thirrtoresh të shkurtra në të tetë tingujt të përmbledhura dhe mjaft originale si pas traditës së Daniel Protopsaltit. Dërsa studenti I Petro Peloponezit pra Petro I Bizantit, krijoi një seri thirrtoresh që njihen si më të shkurtrat në traditën psaltike për t'u kënduar në mbrëmësorit e përditshme dhe ato jo kremtuese. Në emisionin e sotëm, kemi përzgjedhur pikërisht thirrtoret e shpejta që psalen në shërbesat e mbrëmësoreve të përditshme dhe në mbrëmësoret kataniktike. Fillimisht, le të lexojmë tekstin e këtij himni. O Zot, thirrat e ty dëgjom. Dëgjom, o Zot. O Zot, thirrat e ty dëgjom. Vëri re zërit të lutjes sime. Kur thërres te ty, o Zot, dëgjom. Le të drejtohet lutja ime, si temjan për para teje. Ngritja e duarve të mia, si therore e mbrëmëshme, o Zot, dëgjom. Le ta dëgjojmë edhe njëherë të plot tekstin e këtij himni. O Zot, thirrat e ty dëgjom. Dëgjom, o Zot. O Zot, thirrat e ty dëgjom. Vëri re zërit të lutjes sime. Kur thërres te ty, o Zot, dëgjom. Le të drejtohet lutja ime, si temjan për para teje. Ngritja e duarve të mia, si therore e mbrëmëshme, o Zot, dëgjom. Për para se të mësojmë pjesën e sotme muzikore, do të duhet të kemi parasysh faktin se të këndosh nuk do të thotë thjesht të formosh disa tinguj, por këndimi është një gjuhë muzikore që ka gramatikën, shenjat dhe rregullat e saj. Meqense mësimi ynë është I formës praktike, dhe ne thjesht mësojmë të psalim Zotit në përmjet digjimit, do të duhet jemi të kujdesshëm dhe të respektojmë disa prej kërkesave kryesore gjatë këndimit. Së pari, të qëndrojmë drejt, të lirshëm dhe me trup pa kontraktime. Së dyti, të shqiptojmë sakt dhe pastër tekstin poetik, pra të kemi një diksion të pastër dhe të qartë të fjalëve. Së treti, të ekzekutojmë sakt vijën melodike, e cila përbëhet nga tinguj të ulët, të lartë, të gjatë apo të shkurtër, brenda një tempi të shpejtë, të ngadaltë ose shumë të ngadaltë, duke I dhënë pjesës karakterin përkatës. Përgjithsisht, himnet tona ka një karakter të dyfisht, siç është ajo ndjenja shpirtërore e harmolipit, pra ndjenja e gëzim-hidhërimit. Dhe së fundmi, nevojitet interpretimi me ndjenjë himneve, duke përjetuar mesazhet e mëdha teologjike dhe shpirtërore që ato përcjellin. Le ta dëgjojmë himnin që kemi përcjellur për sot. Ne, o Zot, thirrat e ty dëgjojmë. Dëgjome, o Zot, thirrat e ty, dëgjome, vëri re zërit e lutjes ime, kur thërres te ty, o Zot, dëgjome. Le të drejtohet lutja ime, si temjam për para teje, ngritja e duarve të mia, si therore e mbrëmëshme, o Zot, dëgjome. Për ta përvetësuar më mirë këtë him, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. O Zot, thirrat e ty dëgjome, dëgjome, o Zot, o
zothirate ty dëgjome, varire zërite lutjesime, kur thëreste ty o zonë dëgjome. Letë drejtohet lutja ime, si të mjam për para teje, dritja e duar vetëm mia, si therore e mrëmësh me o zonë dëgjome. Për ta mësuar më mirë të dashur dëgjues të radios ngjallje troparin që kemi zgjedhur për sot, le të fillojmë ta mësojmë frazë pas fraze. Prandaj le të fillojmë me frazën e parë. O Zot, thirrat tek ty dëgjom. O Zot, thirrat tek ty dëgjom. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë. O Zot, thirrat tek ty dëgjom. Fraza pasuese, dëgjom o Zot. Dëgjom o Zot. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Dëgjom o Zot. Më pas kemi frazën, o Zot, thirrat tek ty dëgjom. O Zot, thirrat tek ty dëgjom. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë. O Zot, thirrat tek ty dëgjom. Dhe më pas kemi frazën tjetër, vërire zërit të lutjes sime. Vërire zërit të lutjes sime. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë. Vërire zërit të lutjes sime. Dhe më pas kemi frazën përmbyllëse, kur thëreste ty, o Zot, dëgjom. Kur thëreste ty, o Zot, dëgjom. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë përmbyllëse. Kur thëreste ty, o Zot, dëgjom. Le të kalojmë te tropari tjetër dhe fillojmë me frazën e parë. Le të drejtohet lutja ime. Le të drejtohet lutja ime. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë. Le të drejtohet lutja ime. Më pas kemi frazën si të mjan për para teje. Si të mjan për para teje. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Si të mjam për para teje. Më pas kemi frazën pasuese, ngritja e duarve të mia. Ngritja e duarve të mia. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë. Ngritja e duarve të mia. Dhe më pas kemi frazën përmbyllëse, që është një fjali muzikore, si therore e mbrëmshme, o Zot dëgjom. Si therore e mbrëmshme, o Zot dëgjom. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë përmbyllëse. Si therore e mbrëmshme, o Zot dëgjom. Për ta përvetësuar më mirë himnin që kishim përzgjedhur për sot, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. O Zot, thirrat tek ty dëgjom, dëgjom o Zot, thirrat tek ty dëgjom, varire zërit të lutjesime, kur thëreste ty, o Zot, dëgjom. Letë drejtohet lutja ime, si të mjam për para teje, dritja e duar vetëm mia, si therore e mrëmësh me o Zot, dëgjom. Ky pra ishte himni që kishim përgatitur për ju, dëgjues muzikdashës të radios Ngjallja. Shpresoj ta keni mësuar sa do pak, edhe pse brenda këti intervalit të shkurtër kohor. Nëse dëshironi ta përvetësoni edhe më mirë këtë himn,
ose himnet e mëparshme, mund të na ndiqni në kanalin e YouTube tek profili i Radio Inqallja dhe konkretisht në playlistën me emrin e emisionit ton të mësojmë ti psalim Zotit. Ky pra ishte dhe emisioni për sot. Miru të gjofshim në emisionet e ardhshme. Dëgjuat emisionin të mësojmë ti psalim Zotit.